dietë ushqimore dhe jemi gati për të lidhur në Skype me nutricionisten për të na sjellë ajo një pasqyrim le të themi të ushqimeve, të listës së ushqimeve që na bëjnë alergji dhe me çfarë mund t'i zëvendësojmë. Lidhemi një herë me Arlindën. Arlinda, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vjen, mirë se na bashkohesh këtu përmes Skype-it. Po flasim pra për alergjitë ushqimore që shumë i dëgjojmë, por duket sikur i neglizhojmë. Cilat janë disa nga ushqimet në fakt i përmendit e doktoresha që mund të shkaktojnë alergji, po nëse kemi një listë ushqimesh për një pacient, me çfarë zëvendësohen këto ushqime, këto produkte që shkaktojnë alergji? Atëherë në rastin e intolerancës ndaj glutenit, tashmë në treg gjejmë shumë produkte të cilat vinë në etiketën gluten free, pra pa gluten. Po ndërkohë, përveç këtyre produkteve, ne mund të konsumojmë shumë mirë edhe orizin, quinoa, produktet e misrit, kështu që le të themi pastaj pjesa tjetër e gjithë ushqimeve tjera e kategorive të proteinave, të frutave, të perimeve mund të konsumohen. Në rastin e laktozës, edhe në këtë rast, qumshti mund të zëvendësohet shumë mirë me qumshtin bimor, shumë që po themi qumshti sojës, qumshti bajameve, qumshti orizit, produkte të cilat normalisht pra evitojnë laktozën dhe gjithë ato shqetësime që ne mund kemi nga ato. Ajo që unë dua shumë të theksoj, duke qënë se edhe si pas eksperiencës të punës, kam shumë persona të cilat i evitojnë këto produktet, apo mendojnë që janë me sindromën e çeliakis apo probleme me glutenin, sepse fajsojnë shumë edhe mbi peshën, pra mendojnë që mbi pesha tyre derivon pikërisht nga ngrënia këtyre produkteve. E para duhet të faktohet me teste nga laborator serios nëse ne jemi intolerant, dhe në momentet e intolerancës ne mjaftojmë që të evitojmë paktën 2-3 muaj produktet të tila dhe pastaj ti inserojmë me dozat të vogla, avash avash, në këtë mënyrë, ripërsinojmë edhe njëherë, po themi aparatin intestinal, për të tretur ato sa më mirë, dhe për mos pasur efekt anësore. Për të shkuar deri në pikën ku, nëse vizita me specialistin pastaj tregon që ne jemi çeliak, do të thotë që ne ti evitojmë për gjithë jetën pothuajse këto produkte dhe ti zëvendësojmë me tjera. Por, në rastet kur ne mendojmë që të ushqyeri këto produkte janë më të mira se sa produkte naturale, pra gruri në vetvete, bëjmë gabim, sepse produkte pa gluten kanë më shumë sheqer, rrit dhe yndyrë, dhe më pak fibra, vitamina të grupit B dhe hekur. Pra po flasim për pacientët të cilët e bëjnë vetë këtë zgjedhje, pa pasur intolerancë apo alergji nga gluteni apo produktet të dyrithrave? Pikërisht, nisen, ose duke fajsuar, po themi një fryrje momentane që dije që karbohidratet, përgjithsisht gjithve kur ne i konsumojmë, na jep një fryrje momentane në pjesën abdominale, po themi, por pastaj kalon, si shka dhe kategori tjera të, po themi, brokulit, apo familja lakrave, fasulet, pra janë produkte dhe cilat njërë pasere mund t'japin kolit, ndo një spazm, ndo një fryrje, por janë momentane, dhe në këtë moment, ne nuk kur t'i fajsojmë, as t'i eliminojmë, që ne mos t'i konsumojmë fare. Apo në rastet kur mendohet që pikrish produktet pa gluten janë më pak kalorike, apo janë më të shëndechme, apo na dopsojnë. Kështu që në këtë pikë dua shumë të ta theksoj që nëse ne vuajm nga intoleranca e glutenit apo jemi çeliak, sigurisht që ne mund të bëjmë të zëvendësime dhe shqyrë që ka dhe produkte të cilat ndihmojnë që persona pra të kenë një tryezë po themi më të larmishme se sa me 2-3-4 produkte. Por në momentin kur ne nuk e kemi të faktuar me test, mas, nuk është e nevojshme. Nuk është absolutisht e nevojshme, Arlinda, sepse produktet e natyrës janë gjithmonë më të mira se sa ato. Doja të pyesja gjithashtu edhe për kombinimin. Tani unë po shkoj tek ajo tradicionale që më përpara në thoshë mos konsumo peshk me djathë se mund të ndodhë një reakcion në momentit alergjik. Tani ky është mitë se e kemi vërtetuar, po ka ndonjë kombinim tjetër ushqimor që nuk do ishte e mira që do më thënë që ta provonim, që ta tentonim, se mund të kryon të një farë reakcioni apo alergjie momentale? Të them të drejtën, deri tani nga këto kombinime që kryojnë reakcione alergjike, përgjithsisht janë mite,
Pastaj ka produkte që vetë, për shembull si frutat e that ose lule shtrydhe, frutat e pyllit, dhe më thënë mund t'jenë në persona që janë të pare prirë për të dhënë efektet ansore kur i konsumojmë, doktoresha, allergologja e di më mirë se sa unë. Por, kur flasim për kombinime, më shumë, në pak nga pikpamja nutricionale, flasim më shumë se si ne t'i asimilojmë dhe t'i marrim më të mirën produkteve dhe që metabolizmi jon t'i përthit sa më mirë, vetë organizmi, vlerët ushqyese. Kështu që nuk mendoj që ka një kombinim që diet që mund të krijojë reakcion allergjik. Mirë, do donëm tani të vendosim edhe pak numërin telefonit për të mirëpritur ndonjë telefonat nëse kanë pyetje për Arlindën, nutricionistën dhe doktoresh Klean që kemi sot për alergjit. Ndhe në ndërkash, unë dojë të ndalesh edhe njëherë tek doktoresha për të pyetur edhe për vaksinën që bëhet për alergjin. Cili mund të jetë kandidat dhe a përfshihet alergjia ushqimore tek personat që duan të bëjnë vaksinën? Në fakt është e miratuar nga FDA-ja në Amerikë vaksina për kikirikun. Për kikirikun dhe është akoma në studime ajo për qumshtin edhe për vezën që janë dhe shkaktarët më të shpesht. Duke qënë që të gjithë këto janë paka shumë që do kalojnë me moshën, janë smundje që do kalojnë me moshën, nuk është, me thënë të drejtë, ka shumë interes tek vaksina. Dhe kjo vaksin që bëhet për kikirikun, gjithmonë qëllimi është që të evitohen reakcionet e rënda alergjike pra anafilaksit, jo që ti të mund të konsumosh kikirikun si një gjë normale. Një tjetër studim, një i 2024-s, ka parë që omalizumabi, cili është një medikament që gjendet edhe në Shqipëri, përdoret për sëmundjet të tjera alergjike, si azma e rënd dhe urtikarjet kronike, ndimon, është parë që ndimon shumë në mungesën e anafilaksive, kur konsumohen disa ushqime. Pra, nëse ti ke alergji nga disa ushqime, je kandidat për të marrë omalizumabin si terapi. Është preparat biologjik është i shtrenjtë si preparat, në Shqipëri rimbursohet vetëm për azmën e rënd, do më thënë që jepet nga shteti falas për pacientit, të tjerët, ata me urtikarje kronike, apo edhe pacient që mund të kenë alergji të shumë të ushqimore, mund të jetë kandidat. Ndërko, vaksinat e alergjisë, ndaj poleneve, bëjnë sens në këta pacient dhe ne kemi parë një funksion të mirë, dhe më thënë që kemi ullje të simptomave, në pacientet që mjekohen për, dhe më vaksinohen për polenet, duke minimizuar kështu efektet ansore nga ushqimet. Por nuk është drejt për drejt, dhe më nuk kemi akoma që ne të marrim të vaksinojmë për alergjinë ushqimore, nuk është akoma trend apo rutinë. Ndërko, vaksinimi ndaj poleneve, gjithmonë për këtë cross-reactivity që bëhet, bën sens në pacient specifik. Barët në varsi pra të pacienteve. Kemi një telefonat në thonë, që jemi gati për ta mirë pritur, dhe për dëgjuar pyetjen që ka për doktoreshën, apo dhe për nutricionistën që është në Skype. Për shëndetje. Dhe për dëgjuar pyetjen që ka për doktoreshën, apo dhe për nutricionistën. Për shëndetje. Përshëndetje dhe ju. Faleminderit. Ju jemi mirë. Mirë, faleminderit. Cila është pyetja për temën që keni që kemi për sot? Kam gati një vit që kam kruajtje të trupit. Po vjen maj, bëj një vit plot. Kam shkuar te dermatologu, kam marrë disa herë mjekime, nuk kam patur asnjë lloj përmirësimi. Bile kam shkuar në spital, kam bërë analiza të gjitha, më ka thënë doktoresha që nuk ke probleme, je okay. Nuk e gjera të rënda ose të shqetësuese, prandaj vazhdo me këto, më ka dhënë sa një tubet, një lëngë, sidomos tani kohët e fundit kam bërë dhe analizë për feqe disa herë, se mos kam pas parazit me qëllim që të cilësohesha nga të mundosë e kishë nga kjo punë në parazitët. Mirë po, edhe nga jo nuk kam marrë mjekim të fakt të parazit tani, mirë po deri tani kam rreth një javë që i vazhdoj mjekimin, nuk kam bërë asnjë lloj përmirësimi. Mos janë alergjike këto gjëra që kam kruajtje, kam shumë kruajtje trupi, ha. E kuptoj. Ju lutem në një këshill, në një mendim, në një gjë kështu. Pra, analiza për parazit ka dalë pozitive. Jo, ka dalë
bera dy herë, më falë, ka dy herë, njerë pozitive, edhe herë në fundit më ka dalë negative, pra branda javës kjo dy analiza. Oke, okay, shumë mirë, sepse ajo është një analizë që normalisht duhet bërë 3 ditë rjesht, se nuk është gjithmonë prezent paraziti. Por për helikobakterin, keni bërë analizë? Unë këtë periud nuk kam bërë, sepse nuk ka rekomanduar kushit bëja. E, kuptoj. Po të kështë rekomanduar, do kështë bërë, pës nuk ka rekomanduar. Ju kuptoj. Nga këta mjekët si kam shkuar. Tani, në rastet e pruritit të zgjatur, në një mosh, po themi, të madhe, është shumë rëndësishme... Mosh të madhe jam unë, në fakt, pensionist jam. E, kuptoj. Është shumë rëndësishme të përjashtohen të gjitha problemet e rëndësishme dhe malignitetet, me thënë të drejtën. Ajo është pjesa më e rëndësishme, sepse shfaqja me prurit mund të jetë mbrapa një sindrome tjetër të rënd. Nëse ato përjashtohen dhe ju keni bërë grafi, moshkrije, keni bërë analizë gjaku që tregon që gjaku është perfekt, perfekt. Dhe tani, këshilla ime në këtë situatë që jeni ju është që të mbaroni këtë mjekim për parazitët, zakonisht pas 3 javësh duhet marrë një dozë tjetër e mjekimit dhe nuk mund të presë që morë mjekimin sot dhe do të të zhduken me njëherë të kruarat. Do bësh atë episodin e dytë të marjes të terapis dhe nëse edhe ajo nuk ka funksionuar, pra që do më thënë nuk je qetësuar, do duhet të bësh testin për sërinë e feqe për helikobakterin, sepse është edhe aji nga shkaktarët që mund të shkaktoj prurit të zgjatur. Ndërko, tabletat antialergjike, minimumi 2 herë në ditë do ju ndihmonin të paktën për të ulur ndjesinë të kruarave. I ka marr ato. Shumë mirë, kujdesi ndaj lëkurës është shumë i rëndësishëm. Dushat duhet të jenë të shkurtra, me ujë të freskët, mundësisht pa detergjent, domethënë sa më të thjeshta, me ushqimet. Në këtë situatë që jeni ju, duhet të treguar kujdes në gjërave të konservuara, ndaj ushqimeve pikante, erëzave të shumta, frutat e detit, frutat e thata, duhen minimizuar gjithmonë me sepse rrisin çlirimin e histaminës edhe në persona që nuk kanë alergji, të paktën derisa të stabilizohet situata. Për mendimin tim, kjo është ky është hapi i radhës, domethënë mjekimet edhe pastaj analiza për helikobakterin. Faleminderit. Faleminderit ju që na shkuat në program dhe shpresoj që të kemi ardhur në ndim. Janë në fakt janë raste janë shumë të ndryshme në fakt. Janë raste shumë vështira dhe unë momentalisht po mjekoj një pacient fiks njësoj që është shumë e vështirë dhe ai donte se doli dhe helikobakter pozitiv në fakt, se janë ekzaminime rutinë që bëhen në situata të tilla, por gjithmonë duke qenë që parazitozat janë shkaktar më i shpeshtë, tam po mbarojmë mjekimin e saj dhe pastaj konsiderojmë, sepse edhe helikobakteri do mjekime 2 antibiotik, dhe më thënë nuk është gjë e vogël dhe ajo. Shpresoj të shkoj gjithë gjë mirë. Mirë, duan falenderojmë pak edhe nutricionistën Arlindën që e kishim në Skype, faleminderit shumë dhe doktor Reqa që ishim në studio, ndam sot një temë shumë të bukur, mendoj dhe shumë të vlefshëm, nuk kemi kohë për të pritur një telefonat tjetër, por mendojmë që informacionin që u dha ishte i përgjithshëm dhe patjetër shumë i vlefshëm për të gjithë. Kalojmë tani në publicitet për të takuar më pas me Blertër nga Komodita Home dhe për të treguar ofertat e dyshekëve dhe ofertat e tjera që i gjeni tek Komodita Home. Publicitet.